Rritja e ndjeshme e numrit të vizitorëve që vizitojnë zonën e Përmetit i ka shtyrë banorët të kthejnë shtëpitë e tyre në shërbim të pritjes dhe akomodimit të vizitorëve. Në fshatin Bënj, momentalisht janë dy familje që presin dhe përcjellin vizitorë, ndërkohë që ka edhe të tjerë që po ndërtojnë shtëpitë e reja mbi rënojat e shtëpive të vjetra. Edhe bëjmë edhe dhomat lart, i bëmë me që të me krevat tek edhe me krevat dopjo. Dhe ishin dakord që të vinin turistët, erdhën erën e parë, kishin qef që të vinin në kënaqen me mirë pritjen, edhe kë vinë tani për vit. Kemi pritur shumë turist nga shumë vëndet të botës, kam 2-3 libra për shtypjesh, ku bëjnë vlerësimin. Po çfarë bën të veçantë fshatin Bënj, këtë na e tregojnë banorët. Bëjmë qirasjen, likon, rakin, kushdo kafe, çaj, si shtë kenë dëshirat e veta. Në qovë se ti e pret me bus të qeshur, është do jeti kënaqur. Gjellë me perime, shqeto, byrekët, këto mbëlsirat, preferuar shumë karakteristik prap këto gilikot. Banesat e ralla, qindra vjeçare të ndërtuara me gurë të zi, me 2-3 kate, por edhe mikpritja e banorve, kanë ndikuar në rritjen e numrit të vizitorve në këtë fshatë.